Çfarë mendimi keni mbi akuzat e ngritura? Dëgjohet një strukturim që nga përgjegjësia e kjo vajza ime. Kjo jo që s'di të bëj atë strukturim, po as se shmar dhe as i shkon mendja kurrë. A di ku janë strukturimi? Janë te prorët e saj. Janë te ato halkat e prorët e saj. Pse? Edison Arizi shkaktoi dy vdekje në Durrës e në Vlorë. Kush i dha parat? Pse le që shkoj deri në atë shkallë? Admir Tafili u hoq nga Pekini e u quen Fushkruj. Na Fushkruja në Laqë. Na Laqë në shpi dhe pasaj la dy viktima në mes të bitës me bjellë. Atere, që mund të themi se këto struktura i ka bërë kjo vajza ime? Jo, po e përsëris që është nga më punëtoret, më e përkushtuara, më e predispozuara, e ka lënë dy fëmijë në shtëpi që nuk e kanë parë mjes kur dëgjohen, që nuk e kanë parë mbas ditë kur erdhin në punë apo jo mamaja. Ja kështu është situata e asaj, është komplet presion, diktim nga politika. Dhe përse? U lutem shumë, më thash edhe rënë e kaluar. Si ka mundësi ti kryeministër betohesh me një gjyqtar se o do të alësh në klasë duke mos marrë vettingun, o bëhet nami. Ç'të duhet ty të mrish në këto? Ç'të duhet ty të mrish në këto? Më keq akoma. Ajo e la në burg djalin e deputetit se i takonte. Po ti akoma merresh me Alli Zhverishe? Gjyqtarja që e nxori në burgu atë që miratoi dhe apeli masën e kësaj. Dy muaj burg në fillim kjo dhe apeli një gjuhë. Atëre si ka mundësi që të ndryshti edhe të thuash do të gatisim këtë punë. E mbajtën 2 vjet, shoqja e saj e liroi dhe ku shoqja e saj do thoni juve? Këshilltare në gjykatën e lartë. Atëre ja kush është skema gjiu, intriga gjiu dhe presion e gjiu. Po tjetra ku vajti? Tjetra vajti antare komisionit qendror të zgjedhjeve. Urdhro kush i ka bërë skemat, kush i ka firmuar, kush bën presion pse se realizohen e të tjera pyetje që dalin. Unë u them kështu juve vëllezër e motra. Hyni problemi të gjyqe të burgjeve me qilizëm. Do shikoni se qëfar është bërë, qëfar bëhet atje. Alli Zhverishi dynjas, që në një anë thonë se kam bërë, në anën tjetër rinë e flenë, si ka mundësi më rëshok, kur a i vendim nuk është i sakte e leti e kalonë. Po që se analizon, që se analizon? Ku i ke hallin? Që të luash me rastin? Po e hëngri, e hëngri, po se hëngri, ajde se i themi në i lafë. Ja kështu është jeta dhe aktiviteti burgjeve. Hyni me themel një tëre mujorsh, lemos i ethë, ashu, lavando, inspektori lartë i drejtësis jetës e burgjeve, të atyre që vojnë që s'ka njërës, dhe të pelivanëve që ikin me loj firma prej e prolë e tyre. Unë erdha sot të mësoja të jepe një vendimi arsyshëm, jo atë që dua unë, të mendosh, si nën, si baba, a i jepet një mas dënim shtëpjak, paraqitje në gjykat, ose dënim shtëpjak. Gjyqi sot ishte për tjetër gjë, për shkarkim ose jo, ajo është nda dy në apelin e krimeve të rënda. Po, ashtu është, por nuk u realizua dhe ngelem një dyshim që zorë se do realizohet. Nuk mund të shpëtojnë nga diktimi e nga presioni politik ta, edhe gjyqtar, edhe prekurorët fjetë. Fakti kaluar të mbush mendjen plotësisht për këtë. Edhe njëherë ju faleminderit që po angazhoni.